Mirëmëngjes, mirëmëngjes gjithëve, ritakohemi sërish në një tjetër javë, në një tjetër ditë të re këtu, drejt për së drejti në ekranin e Radio Televizionit Ora në programin e gatimit Kafsho. Mirëmëngjes, Shef Titi, 12 data, a? 12, jemi ditë para fillimit Ramazanit. Nesër fillon Ramazani për gjithë ata që agjinojnë. Kurse sot është ditë e hënë dhe ne do bëjmë një dy receta. Një ëmbëlsirë që ta bëjmë pasi të fusim tavën në furrë dhe një tavë me patate kungull dhe proshut që do bëhet në furrë. Fillimisht unë kam vënë pak ujë që të nxehet këtu. Fillimisht për të shpejtuar ose për të prerë atë kohën e pjekjes. Unë do të zbus këto patatet në furrë, në ujë fillimisht, pastaj do t'i fusim në furrë, pasi t'i kemi përzier me kremin. Po do të tregoj atë avash-avash, okej. Mund t'i kapësh të 2-3 patate se në duen. Okej. Do presim sa të valoj ujë dhe do t'i lem rreth 2-3 minuta. Ne mund t'i fusim direkt në furrë dhe mund t'i mëlojmë me një letër baraku. Po zgjatja e pjekës do jetë në kohë e pjekës dhe jetë më e madhe. Atere, kam zgjedhur ajkën e kosit. Faktikisht, ke receta, unë kam shkuar ajkë kosi, por kam bërë një kombinim ajkë kosi me qumësht pana, dy kokra vezë, dhe kemi një miksim të erzave, të rozmarinës, trumzës, rigonit dhe bërzilogu të tatë. Okej. Amoronis, okej. Nuk jam parë në pasqyrë për sot që fëtidhe të thash të shopak vetë nëse zitë dukem. Dram, hiqe lenci. Së më pëlqe ka vetja fare. Pse? Nuk e di. Si thaj, burri tha, ka fillu me të pëlqy vetja. Pse i thaj? Me tes me si brekosin, me qafë, si buldetja. Po, kur së pëlqe vetja? Kur së pëlqe vetja? Futja vetës, bam. Rafshë. Kësa më që njofësëm. A ty në katë gjashtë. Okej. Atere, kremin pana, kremin e qumë, arkin e qumëshit, i përzirë me vezën. Ti vetëm shiko kur të filloj e ujë të vloj mirë. Të vloj. Se ka filluar pak, po edhe pak që të vloj mirë. Edhe pak. Kam edhe pak kripke ujë që të marrin sada pak patatet në ziri. Do hedhë erëzat e thada. Gjithë total rreth një lugë jelle. Pa krip, udrën e coptuar, të shtypur dhe të prerë hol. Dhe në fund fare, me që kam pak rozmarin, këshu trumës të njom, dhe t'ja edhe këte. Okay.
kremi është gati. Dhe sipër do i shkoj edhe djathi i pizzës apo do dhe pak krip. Dhe shumë pak, dhe shumë pak dhe moj. A që va kripën, no? Unë mi kripa? Po të kseri si me një. Po të të shpegoj asë një. Okej. Atere, besoj se kjo uj po valon. Një patate, dy patate, tre patate, katra... Si s'ta shroni, unë mund t'i kaloja këto patatet direkt në tavë. Por 20 minuta e emisionit në shkojnë dëmë, që se nëzirim, nuk e nëzirim do të tavën. Duhet zbutur pak, a? Po duhet zbutur, thash, po i zbutur se vetë mja rësye është që të nashkurtoj që këtë përgjidurën e pjekës. Mërë, do gjabu, me qa patate pas, kemi kështë që... Pa, edhe po dollën tepër, ne i lëmë për t'i skuqur. Shko si ka lëquar një seshtën? Okej. Atere, ke... Tava... A se tava në ndeja, pa jo? E, i co është. Do të përzijen gjithsesi. Kungujt. Dhe prosciutto me pak 5 djekës. Kam grirë pak 5 djekës. Kjo është prosciutto pulje, vici, apo se... Jo, është vici, vici. Po që mund të edhe pulje, nuk ka një problem. Gjithsesi, kjo është zgjedhja e anvisave. Kungulli është goxha i butë, kështu që s'ka nevoj fare. Roni, atëre do më sjellësh pak gotat. Unë do bëj ca përgatitje për ëmbëlsirën, dhe sa të nabojmë patatet. Pra, punojmë njëkohësisht me të dyja. Kisha të mbetura ca biskota savojartë dhe ca biskota nga këto biskota digestive. Që bëjmë zakonisht tiramisu? Po, me këto bëjmë tiramisuja. Kurse këto biskotat janë biskota që kishin ngelur nga mërësira. Unë do përgatis 6, ndoshtë të dalin pak më shumë. Dhe që se dollit... Dhe 2 rezervat që du të vështë. Pa. Okej. Atere, dështojmë edhe shumë pak nga biskota savojard. Së është të thëmë... Se që farë biskotash, pra tjenë vetëm tjenë biskotat të shkrifta. Okej. Kam me gjë? Jo, jo. Okej. Unë kam zjedhur... Kisha rëshelë në frigorifer. Rëshelë... Figu. Dhe që në rëshelë tjedi? Rëti një lukë qaj. A dalon të ashes këtë rëqenin fiku se thuet, se po shi të fiqë të hecën barë në jetë. Jo, me ja. Pa, pa. Tani me të të gjume e kam. Po jo rëqenit. Qa? Didë shi të fiqë. Fiqë! Këshumë thaj njëra që shkryu qiri për mbërësi. Shkruan qiri? E shkryu, e shkryu. Ishita vjetën, së me si gjo. Aho? Nuk me si gjo, ishë në vjetën klash. Ska jetë skeq, për po të mendosh. A? Nuk të ka jetë skeq, për po të mendosh.
Se ja, për shumë të soli zoti një super moderator në kra. Të se tia, se kisha menu fare. Okej. Kam edhe dy... Tasa? Tasat më vonë, pasi të eqim... Pale e parë... Po të se... Edhe rreth 2 minuta. Unë do edhe pak i qumësht, këtu ke... faktikisht për të bërë... kremin e zupës, unë kam zgjedhur puding, është një puding çokoladë, kakao dhe puding normal, po nëse unë nuk do t'i kisha këto, do të përdorja vezët dhe një seshtin me pak miell. A pëse nuk e rrahëm këtu? Jo, unë për i bëj gati, këtë janë vetëm para përgatitje, për sa të më bëjmë patatet. Nuk të i rrahëm atje, pëse do ngrohim qumshin fillimisht. Pra pak qumësht të ftohtë. Kjo është për arsye... Ekonomike. Ja. Në qovë se të edhim qumësht të nëzetë, do në bëhet masa me topa. Apo topëtha. Topëtha, më mirë topëtha. A shu do ti? Pse ta prejshë të dyë? Okej. Kisha në frigorifer dhe pak nga këto Kinder Surprise, nga këto vezet e mdoja që ishin për pashk. Ti e fusin kështu. Kështu që një të përzirë, për mbyllë e kapakun. Mbyllë e 2 minuta kapakun, apo 1 minutë, se erdha. Pra, edhe kremi i kakaos që të tjetë i dyti në rralë. Si shtash, kjo eviton ato kokrizat e mundshme. Jemi gati, të ashti shof unë që këtu do me apesh pak atë kulesën të lutëm. Kemi një të nxerë aty në që rikot? Pa, më të madhe. Që t'i kullojmë... Këtu rroni. Zdua që ujt më shkoj ke prezirje. Me që jemi atje. Ngrojmë me pak furin. Atërë si shtash kjo përshedur, është përshedur ekstra, në qo se i duham tavën sa më shpejt tjetë mundur. Këtë mund të e gjithë shëshironi, edhe mund të bish vend qajt. Rofsh, dhe pak që qërë. Imaginë o të pishë.
Çaj patatesh. Ma boj çaj me patate. Largoj pa këto. Që të kemu si... Tipër zi. Çak, çak güzel. Çak güzel, ha? Me turqishën si ke... Me greqishën. Si ke ec? Pa, pa man... Osh jarden. Mirë, e bukur gjuha greke, apo jo? Pa, pa. Ti ke qenë e Turqi? Pa, pa, sigurisht. Shpesh, ma dje. Okej. Kremin, kremin, kremin. I që që këtë lutëm? Ashtë. Shumë e bukur. Të apim gjithë si përfaqen, që të shkojë në mënyrë të një trajqme. Dhe më thëmë për kremin, për dorëm, dhe dhe në erëzat që duken. Po ti, që ne kishin disa ti do të utilizosh dhe një erë. Po, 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 tjetër, po, për mua betë, thash. A, për mua betë. Atëherë, unë faktikisht është krem pana, po unë bëra një përzirje me ajkën e kosit. Tashmë e zbuluar rishtazi në për supermarketet tona, se kam ditur. Faktikisht, kjo do thick and cream quhet, por këtu vjen në një emër tjetër. Mund ta kalosh rëni. Rrafë shumë rrët. Me zi po pres. Me zi po pres për shfar. Ta provoj këtë gjëmë. Ja, du dali një. Por 10 minuta në shkëm në reklama. E, pa mirë, shkëm për 10 minuta. Djath pice. Edhe djathin. E, hoqit trurin fare, sa për të rezetëm. Êshtë rësete thjesht që nuk më ka shumë... E thjesht pa e shishme. E shishme, ta kam thanu të. Në bas... Në bas ta provosh. Po duke ta, s'ka nevoj. Oke. Atere, direkt në fur, pa e mbulluar. Ndërko që duhet të ve, Roni, qumshin, atëre këtu mund të kemë rreth 470-480 ml. Një lukë të pasër të lutëm, edhe këtë mundësisht... Të laj. Dhe kisha 500 ml, por me që më oqëm pak për të shkryrë budingun, 2-3 lukë gjelle, do t'jenë mjaftë. Bukur. Edhe këtë, s'me duhet kjo. Po e vendozë këtë ka pakun tjetër të vini. Tu do bëjmë kremin e vanili, urdo? Po e vendozë këtë të vini se... Po, vede se kalon direkt. Vino dhe të këqëkës, kap që të kap, i qojnë i leva mani gjitha. Okej. Okej. Pra, si procedur, unë do nëzej, do duhet edhe ajo që rëvezet. Kjo? Po, se do raf kremin. Do e rafë kremin? Do e rafë kremin sa po të
nxehet qumshi. Po thuj se sheqeri është shkrirë, pra nëse anvisat do përdorin kremin që është gati, apo plurin e vanilis që është gati, mund të përdorin në mos 2 kokra vez, rrët 3 lukë gjellë mill dhe një lukë një seshte. Mund të bëjnë atë përzirin që unë sapo e bërë me pak qumësht. Në momentin që do vloj, atëre, unë do hedhë atë budingun, kremin e vanilis, dhe do të punoj. Dhe minuta qëre kore dhe në do në dalim, vetëm më shpresoj që këtë tava të më bëhet ashtu si që dua unë. Ta qëmë 500 gradë. Ha? Ta qëmë 500 gradë. Jo, ne... Ti që 20 gradë për ta bëhet të i qepin, se 500 gradë do të me... Ta nëzirin do të djekur. Okay. Ato afroj pak, dhe me levën pak tu për tenxherën. Okay. Të kalosh në amatë të roni. Dhe sa të trashet. Dhe edhe në përgota. Pra gjysma do mbushet me kremë vanilje, gjysma do mbushet me kremë kakao. Super. Nuk e di pse e bën disa topa. Shpati. Pra, do të pasur shumë kujdes. Do më hapësh pak atë enën atje, enën atë. Atë. Dhe dua sipër lutem. E kjo për këllaj si dhe? Por si ka më? Por si ta nuk është në një e vogël. Ja ku e ke? Ja, kemi në të. Vetëm futin pak të shplartë, lutem. Vërë këtë të lutë. Vetëm... Brënda musive, më lemo, Roni. Ta shpraj dhe këto. Po. Gjithë ideja ishte më sformohen topsat, po ndoshta duke folë shumë unë.
Në morëm sush, e fillim, në morëm sush. Edhe këta një të shplarë, kur t'i vi rada. Dhe... Shtresën e parë. O, mëllësinët janë të vështinja. Dun realisht delikates. Jo, të më bo me qefje me vrapë. Ne... Po pa, dun të rezi. Se pos pa të rezi... Këtë të rëzi, se je pa të rëzi. Ma boja lalë se sot ke marrë më shumë punë. Jo, s'ka gjë, jo. Një cop nga jo gjëja aty që o pishit. E, pa, të e keti të mushme. Këtë është ka e, se... Ti ke bërë... Ja po, shpejtësia. Okej, atëve... Qumshin tjetër. Mund t'i kalem të këti. Tu do edhe dy lukë sheqerë, se kemi dhe qokoladën. Edhe qikë se pësë njëri dhe atërëroni. Si tjetër kemi një, se kjo... Kur do? Si të tjetër. Jo, së më duhet më sita, se këta shqise bëjmë, atë e gabimun. A, oke. Oke, kur dhvi ora për tikur, unë... Sa po erdi? 6, 5 apo 6 minuta kemi. Unë do vazhdoj të bëj procedurën e kremit e dytë, pra është kremi i kakaos. Dhe kur të vishë ti, besoj se... Ti dikësh kunde? Jo, këtu do jemi ty, po do të shkëputin për pak minuta reklama dhe do të rikthehemi shumë më shpejt. Do përfundojmë. Ekran, pra në kafshon. Recetën. Pas pak. Jemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në logon e Radio Televizion Autora dhe programit Kafshon, një program i përditshëm i cili vjen tek ju nga hëna të premtër për gati 40 minuta në transmetim të drejtë për drejtë. Hamo. Me zgjur. Sa i mbarë që është o zot. Ty ta falë zotit. Shof që kjo është gati, po ta le me shumë, atë e do ta... Të lukën e kuqe ose zezën e ke gati? Po, është gati. Gati, shef! Po, shef! Mere dhe këte. Qëka e që përdet? Qa këti maj? Ka rritu temperatura. Okej. E, po gjithë kjo kremë, kush dhe e hajtë? E mirë është që kjo kremi të... Tëftovet pak. Kush më pitu për tëftovet kratë? Nish pas ke kënë, është dhe sotë.
Këto ingredient janë edhe ke ajo që bëjmë neve në tavë. E kemi bërë në herë bashkë atë recetën? E kemi bërë, po. Better than keku më mirë si dashuria? E kemi bërë apo jo? Po, për zotin. Për qënë zotë më? Tere... Këto janë... Besoj fix për 6 racione. Këto për masa, që unë kam shkruar. Kap në gjone ka. Kujtot. Kjo është kremi i qumshit. Të ëmbël. Ëmbël. Të më zhjesht një nga to... Ato qeskat me formë. Jënë sa qeska, Roni. Qeska. Në zhjithë një formë dhe shi. Formë? Formë në formë, formë në ke këtu. Ata e këra. Sa me gjërë, sa me gjërë. Vetëm hape të shofë pësë. Sa me gjërë të lutëm, ke 7 formë adje. Kjerë dhe. Ja, po tani e shëfiti nuk... Dhe unë bashkollë jam. Okej. Si bashkollë dhe jo? Gërshërët. Ti e bashkollë, aha. Ka për një provë pretë atë? Prej këtu. Dhe pak. Eshtë i putë këtë bënda. Ka fësë bënda? Pa. Një gotë ujë edhe jemë regu. Gotë ujë? Gotë ujë, bosh, e ke brënda në të grifer. Japim vete së përsi që nga bëjt edhe tava. Ke gotë ujë, bosh, edhe? Ja. Po ti si ku përkërkon në i qypë, Olla? Zotin. Gotë ujë, ne do marim të fatkesisht gotë ujtë. Mirë, ndërkohë që shëftiti bëng të magjin, ne do të shkojmë tashmë për të lexuar gjithë së bashkuar recetat për dhe në sotme në mënyrë grafike. Që ju anëvisa të dashura, të keni mundësi të shkruani, të mbani mend, apo fundja fare, me që jemi në kohën e aparatëve celular, mund të bëni një foto ekranit në këtë moment, pra për pak çaste, kur regjia të jetë gati me recetat e ditës, dhe më pas të bëni ato në shtëpi. Dy super receta, një mbëlsirë për ta nisur javën mbarë, por dhe një super tavë me patate, kunguj, edhe një super krem. Le të ndiqim bashkë tashmë recetat. Tavë me patate. Okej, presim vetëm pak çaste sa të mbarojë shtëpitin. Kena maru. Okej. Tavë me patate dhe kungull. Për këtë recetë na duhen patate, kungull, prosciutto viçi, erza të thata, rozmarin, rigon, trumz, si dhe hudhra, gjithashtu vezë, ajk, kosi, borziloki, thatë, krip dhe piper, dhe djath mozzarella i shkrirë, pra ose ndryshe djath pise, si që themi në përditshmëri. Krahas tyre se gjithmonë keni edhe gramaturën për çdo ingredient për katës. Letë kalojmë tashmë tek pjesa tjetër e recetës, ndërsa për zupën, e kemi quajtur kështu, na duhet buding vanilje, buding kakao, qumësht, sheqer, biskota, nuk ka rëndësi çfarë biskota është, jam mjafton të jenë të buta, reçel, ne kishim zgjedhur reçel fiko, por mund zgjidhen çdo lloj reçeli sipas dëshirës. Esencë vanilje, esencë ananasi, krem qumshti, ndjes, krem qumshti, si dhe ara. Ne ara, apo kemi ara? Gjithsesi ne ara. Ne kemi fruta, super fruta të thata në fakt, por nuk ka rëndësi se çfarë janë ara apo ku ta di unë, mjafton të jenë fruta të thata. Fruta të thata. Për të dhënë atë lezetin në fund. Nuk e dini se kemi pjesë tjetër të recetës? Jo, s'kemi gjë. Okej, faleminderit regjia, vëmendja sërish tek
super zupa të sheftitit. Atëherë frutat e thata të përzierë me pak biskota integrale të thërmuara. Momenti erdhi. Erdhi momenti. Do kapësh ajo? Çfarë pse do presim të ftohet ajo? Atëherë kjo ishte zupa e sjell nga misioni jonë kafshoroni. Në kush e shpije është gjithë mësia për ta bërë të lloj recete. Faktikisht unë do të shkruaj edhe recetën që mund ta bënin kremin me revez, miell, niseshte. Roni, sa minuta kemi? Ja ta shoh një herë. Dhe 1 minutë. 1 minutë. Okej, atë qoftë është 1 minutë. Ja, ja. Më mirë unë e nxjerr këtë. Të ndihmoj Lali aty. Dhe për po ta hedhim në pjatë, unë do të kaloja një dorë djathë parmigiano reggiano, cili shkrihet me një herë. Afroj që këtu apër, këtu djathën atë. Për lërë, për... Pa tërkoj pas taj pëse e bërë. E di unë pëse e bërë e di. Këshu je kreativ. Atë në pjatë, unë të shërbej me pak parmigianat të grirë dhe me pak jeshillik. Në rastin tonë, unë kam trumës edhe për të thyrë atë ngjyrën e verdhë ose majdanos. Po trumësa jep gogja aromë. Atëherë tavë me patate dhe kungull dhe zupa shpije. Super fare. Të lumshin, shif pak andesi kush erdhi? Kush? Ua, tamam, KCG. Ti je KCG. Sheftit lumshin duart edhe për sot, o ne do të shihemi nesër në një cikël të ri për besimtarët e fesë muslimane. Okej, unë do mendoj të sjell receta sa më thjeshta për besimtarë musliman. Dhe uroj një agjërim të lehtë, gjithashtu do flasim nesër pak edhe pak. Për më shumë detaje. Okej. Ditë të mbarë dhe javë të mbarë, paçim nga kafshon.